Farm da Olídia. E personalidade na força energia, o sol na Edirama por desmitar. Na comissionin e aktiviteteve produset parlamentit shqiptar. Zoti Kopac deklaroi, konfirmoi pazarin e kulisave të bërë në kurriz të shqiptarve. Deklarata e tij se gjysmore pas firmosjes së statusit, pas firmosjes marrëveshjes me Çezin, qeveria çeke tërhoqi veton, tregon qartë se Edi Rama bashkërëndoj me X, nuk mund të them se do flas me tutje, pazarin për Çezin. Ndaj dhe janë sot këtu për të bërë thirrje Edi Rams të pranoj hetimin ndërkombëtar për aferën e Çezit. Nga dita e parë e ardhjes së tij në Shqipëri, gjerë ditën e firmosjes marrëveshjes famëzez me të cilën qytetarët shqiptar u gjobitën 1.200 euro për person, duke i krijuar një grop të mërshme energjetikës, tatimeve dhe doganave shqiptare nga kompania e cila në Shqipëri falimentoj. Falimentoj.